Që keni këto shprehjet si ato plakat, rracë e keqe. A, rracë e keqe. E ka bu, na ka pas bu mami dikur, e kap të shapkën e fluturon dhe të rive. Aleikum selam. Rracë e keqe, thonë, dhe ke ngja nga rraca babit. Kaq e qetë je gjatë gjithë ditës apo vetëm këtu në live? Jo, kështu jam dhe në jetën reale. Mund të jem dhe me nerva, por në përgjithësi jam e qetë. Ne pi pa sheqer. Pyetje shumë serioze ishte. Shkruje nga një fjalë, o Hels, edhe ta kuptojmë se ça pyetje do me bo. Shoqe klase. S'e besoj të kem qenë najherë shoqe klase me ty, se unë s'maj men këto që jena tu u njoft, tash që jena në këtë moshë, jo më të maj men ato në klasë. Të, hë, të pysin, të pysin moshën, po. Ndjehesh Po, kam qenë vetëm klasën e parë kam bo në CRU. E, man men, se kam qenë shumë e rrejtë. Kam qenë kujdestare klase. Më pysin moshën dhe a ndjehem për këtë moshën që kam, këtë kuptim e ke, apo janë është më ndryshe. Mosha është thjesht numra, njeriu e ndjen veten aq sa sa e ndjen. Unë e ndjej sikur jam akoma 20 vjeç. Ka vetëm një të mirë dituria, po vetëm një të keqe. Padituria. Shiko, ka të këqija e të këqija, po padituria është një e keqe e dëmshme në fakt. Jo, nuk ndihem siklet, s'e kam problem. Se di, më shumë duhet ndihen siklet këto që e bëjnë pyetjen, se unë s'e kam problem ta tregoj moshën. Me që të thoja edhe dytën, nuk është las për Na, okej, okay, nuk ja kam iden, s'të mbaj mend, se nuk është si mbaj mend asnjë nga ato që kam pas në klasë. Vetëm një vajzë, që ajo më ka shkrujt mas shumë vitesh. Pse duhet me u ndje n'siklet ai që të pyet? Po shiko, është një pyetje që nuk është se duhet t'ja bëni një femre ça moshe ke. Se di, është se nuk është se bën ai diferencë të madhe mosha që mund të ketë një person. Është më mirë të bëni një pyetje tjetër, më inteligjente se sa ça moshe ke. Pse po të ketë ndonjë moshë nga ajo që s'ju përshtatet juve ju bën përshtypje? S'ja mbaj mend emrin tani si e ka. Era më duket diçka e tillë. S'kujtohet për zot. Ore, pyetja për moshën mund të vi masi ti ke bo disa pyetje tjera, edhe okay, je kurioze me ditë moshën, po jo pyetja e parë ça moshë ke. Por unë nuk është se më bën përshtypje, s'e kam problem ta them. Ore Gers, ti këtë pyetje ke çdo ditë. Ta kam thënë që po. Akoma s'je i qartë? Bëj. Po fiks pyetën ça viti ke lind. Ai lok. Në, nuk ja maj mend emrin, si e ka Era, më duket. Nejse, s'është se bën naj diferencë. Dhe kështu pi unë, kafe me llamarina, ça me bo tash? Jem tu ardhë me ta lyp dorën. Cilën, të majtën a të djathtën? Armend, faleminderit. Jetoj në Angli. Në Leicester. Dia. Nuk kam vend për unazë te djathta. Highland. A je në shtëpi bar, thotë jam në magazinë. E kena mush plot me bar, se ju kam thënë dhe dje. Kam do lopë, do dele, kërkojmë punëtor, se s'kena. Bar e ushqim kena plot, veç punëtor s'kena. Të gjithë të pëlqejnë, po nuk ta thonë dot. Jo, mër, se s'më pëlqejnë gjithë.